Faleminderit, kryetar, ndërruar koleg, ndërruar përfaqësues të shoqatave të personave me aftësi të kufizuar. Lejoni që edhe në cilësinë e profesionistit të fushës t'ju adresojmë një kërkesë veçantë. Në veçanti për institucionet e Republikës së Kosovës, për shoqërinë tonë që sa herë diskutojmë për këtë kategori, të mos i trajtojmë me qasjen se këta persona kanë nevojë për mëshirën tonë, por t'i trajtojmë seriozisht si pjesë të barabartë shoqërisë tonë. Personi me aftësi të kufizuar është një person që ka një paaftësi, qoftë fizike, qoftë paaftësi është edhe kjo e imja se nuk mund të lexoj mesazhin pasyze. Jam i barabart me atë që atje ka pas vështërsi për pas qasje në zonën e musafirve. Pa e zonën e musafirve, as kuvendi Kosovës nuk e ka kryu mundësin që të ketë qasje të barabart me ne. I ka do barira dhe do është me pas ndimin e të tjerve për të arë në zonën e musafirve. Pra, kuvendi, institucioni maj lartë, këtë vend, ka barira qasje fizike për personat me aftësi të kufizume. Po kjo barirë fizike është barira këtej institucionale, është me e madhe se barira fizike. Barirat institucionale që po kryohen në vazhdimësi dhe s'po eliminohen për këtë kategori, duhet marrin fond. Duhet të trajtohen me legjë të barabartë, si gjithë tjertë, si pjesë kësaj shoqërie, qoftë në arsim, qoftë në punësim, por edhe në trajtimin mjekësor. Kjo çështja që t'jen me ndryshimet kushtetuese cilat janë parapane, sot ne e shohim që sund kaloj, por kjo pjesa tjetër që në dorën tonë, që në dorën e institucioneve, këto mund të përmirësojmë. Mund të përmirësojmë për të mbështetur dhe për të trajtuar të barabart këtë kategori. Mua më vje keq që ndonë se ka ca ligje të miratuara për këto kategori, qohë për të verbrit, qohë për persona me aftësi të kufizuar, për paraplegjikët e tetraplegjikët, ka ndodhur në vitin kur është shpallë viti për këtë kategori të diskriminohen nga qeveria, të eliminohen nga paga minimale. Por sot të reflektojmë, të rregullojmë këtë çështje me legjislacion, jo me disa udhëzime administrative, ku është obligim institucioneve komunale që në sektorin primar shëndetësor t'i ofruan edhe shërbimet e fizioterapisë, edhe mbështetja për pajisjet mjekësore, por edhe higjienike. Pa më thoni ju, sa për këtyre personave kam pas mbështetjen e shtetit për trajtimin fizioterapeutik të tyre që i është i domosdoshëm, sa për këtyre shteti ja kam bëllu edhe pajisjet mjekësore mbështetjes që ka nevoj, dhe sa për këtyre ju ka paguar shteti pajisjet higjienike. Pra da e ndërru Ministër i Shëndetësisë, dhe nësa e në draftimin e ligjit për shëndetësi, është mëse e domosdoshme që të zhvillojmë fizioterapi në komunitet, ku këta persona nëse kanë vështërsi me lëviz edhe me ashko dhere në spitalet tona me marrë një trajtim mjekësor, atër ka mundësi që për mes zhvillimit të fizioterapisë komunitet në sektorin primar, këto shërbimet i marrin shpe. Ka mundësi që dohet bugjeti për të mbështetur që ata kenë lesira atyre në të gjitha pajisjet mbështetjes që ka nevojë. Dhe përfundimisht për fëmijët të cilët kanë nevojë për edukim dhe për arsimim, krijohet buxheti veçantë nga Ministria e Arsimit, sepse në shumë komuna këto kategori
nuk mbështeten, dhe në munges të mbështetjes financiare, mbesin pa e marë arsimimin e duhur dhe të barabart me kolegët dhe fëmijë të tjerë. Pra ndaj të ndryshojmë qasjen, të trajtojmë si personat barabart kësaj shoqërie, dhe me mbështetjen financiare, institucionale dhe ligjore që duhet ta bëjmë për këtë kategori. Për të i fjalëve, ka nevoj për veprime konkrete për të trajtuar këtë kategori, që është kategori e barabart e kësaj shoqërie, prandaj jo rastësisht va mora shemblen e një paafësie që mund të kesh dë njeri prej nesh, dhe kjo kategori e ka një paafësi e cila nuk duhet me qenë barierë për të trajtuar të barabart në shoqërinë tonë. Ju falënderit.